Pas 5 vitesh munges, Vllaznia basketbollit e meshkëve rikthehet sërish të luajë një finalet kampionatit, e përcënuar deri në fund pastaj fitimi e titullit kampion. Një gjë e tillë skuadra e detuar nga Damian Bekteshi e ka arritur pas fitores edhe në ndeshjen e dytë gjysmëfinale ndaj Tiranës. Ajo është luajtur pas ditën e së shtunës në pallatin e sportit Qasim Dervishi, I cili pas shumë kohësh mbushet thuajse plotë për plotë me tifoz, të cilët përjetuan emocione të mëdha. Ka qenë një sfidë shumë e hapur, sepse dyja skuadrat kalonin sa njëra as dhe tjetër në epërsi, por në fund kanë qenë skuadranet që kanë fituar 7-1 me 6-9 dhe kaq ka mjaftuar që në pallatin e sportit të shpërthejë festa. Tani Bekteshi dhe kapiteni Shestani janë shprehur të lumtur për këtë sukses e pasi kanë falendëruar tifozët për mbështetjen, kanë premtuar se do luftojnë fort për ta fituar titullin kampion këtë sezon. Nga ana tjetër, një Tiranës Karaj ka përgëzuar Vllaznin për daljen finale. Po ata shtje se do fitoshim sa një falendërim veçantë për gjithë publikun e zjarr që ishte sonë veç atij vllaznit ultras, pse jo gjithë pjesëtarë të tjerë të tifozërisë që ishin zjarr sonë një falendërim te veçantë jashtëmosit. Mendimin e zotit, mendimin e publikut dhe me forcat tona shkuan finale. Tu kanë të njerëz sigurisht emocionet, sigurisht shtohen më tepër. Kalom në hajn kap si thënë na shkëndohet me një lut. Isha bëu disa raste me një lut, por pse jo ta shijojmë kët fitore dhe përgatitja për finale. Dhe pse jo ta sjellim kupën Shkodrës. Është vërtet se ata janë mbështetja jemi kryesor. Kisha dashur që ti me bëu as të fuzit tem numër 1. Por e i nuk jetë alma. Gjyshin tim që i tham dhe ta kisha bëu kërë nështë. Falin për emocionet, por se di gjajko ka tifozi që më kërësor, dhe se jo ta kisha të sonet, do kisha një kërëna i kërëmë. Ba me dy neshe me Tiranën relativisht të shtira, duke po të përfyrë se kjo është faza e play-offit, por arritëm të mbyllim me sukses të dyja, dy neshe dhe para, që që është finalja që nuk është objektivi jonë është titulli kampion. Do të uroj e kimin e Shkodrës e ratë parë për kalimin në finalë, është ndeshje e luftuar, por unë nuk mund ta le pa falënderuar në mënyrë veçantë çunat e ekipit që janë përballur gjatë gjithë vitit me lloj-lloj amerikanësh, me thënë drejtë. Edhe në fund fare, me dëmtimet edhe me fatin jo të mirë që na kanë ndjekur gjatë gjithë kampionatit, nuk ja dolëm dot që të vinë finale, e cila ishte edhe një nga objektivat tonë kryesorë. Në gjysmëfinalen tjetër Teuta ka mundur Kamzën dhe përballë Vllaznisë në finale do të jenë Dursakët. Përballja e parë në mes tyre dy ekipeve do të luhet në Durrës dhe patyshim që shkodranët do të synojnë fitoren sepse duan festojnë titullin e 10 kampion si vjet.